Trajnimi I pampersit është një proces I rëndësishëm, por edhe I vështirë, me cilën hasen nënat e fëmijëve me autizëm, unë do t'i këshilloja. Së pari, kërkoni ndihmë profesionale për të pasur një procedurë të trajnimit nën etapat të monitorimit, të mbështetjes dhe të këshillimit profesional, sepse bëhet fjalë për zhvillimin e aftësive të fëmijës që nga kontrolli sfinkterian deri në zhvillimin e aftësive të tip të pavarësisë. Së dyti, filloni trajnimin e pampersit kur fëmia juaj, por edhe ju jeni gati, sepse ky trajnim kërkon një disiplinë të strikte, kërkon kohë dhe kërkon që gjithë personat të cilët janë të angazhuar me fëmijën të bëjnë trajnimin e pampersit dhe të jenë të monitoruar. Së treti, mos filloni trajnimin e pampersit pa një ndihmë profesionale, pra thjesht duke u referuar në atë çka mund t'ju kenë thënë tjerët, apo atë çka keni lexuar në internet, dhe pastaj gjendeni në një moment të vështirë dhe rivini përsëri pampersin. Pra, kur fillon procedura e pampersit, fillon dhe përfundon, pa ju rikthyer I vendosjes së pampersit, sepse kjo sjell vështirësi, perceptimi dhe sjellje tek fëmijët.